Shoqata shqiptare mbajtën piknik në Staten Island, New York në ditën e kujtesës. Në parkun e rekreativ Rufus Pond Park, shoqata Malësia Madhe, Fondacioni Plag Gusi, Ana Malit, Kraja, Uqini, Bibra, Rozafa, se bashku me organizatën Rënd Shqiptare, në të kujdesin e kryetarit të këshillit kombëtar të diasporës, Zotin Mark Gjonaj, në ditën Memorial Day, organizohen se bashku piknikun Aldenin Piknik. Mbas 2 dekadave në këtë komunitet, ky ishte edhe pikniku më i madh për nga pjesëmarrja që organizohet nga komuniteti shqiptar në zonën e Trishtecit, New York, New Jersey dhe Connecticut. Komuniteti shqiptar për çdo vit vijon të organizojë piknikun vjetor që përkon me festimet e datave të rëndësishme në kalendarin amerikan. Para ditën e 28 majit, qindra shqiptar nga Staten Island dhe qendrat e tjera nga shtetet përreth New Yorkut mbushën fushën e parkut Rufus Pond Park në një disë sportive të qytetit, Staten Island për festuar ditën e kujtesës Memorial Day. Ishte përsosur dhe organizuar mirë, ku dhe pjesë marsit u pa të dukeshin dhe të shprejeshin mjaft të kënaqur. Festimet e kësaj dite, Memorial Day pra, në piknikun e Staten Islandit në New York, Parkun dhe rekreativ Rufus Pond Park, nga shoqata Malësia Madhe, Fondacionit Plave Guci, Ana Malit, Kraja, Ulqini, Dibra, Rozafa dhe organizata Rënjët Shqiptare, në përkujdesin e kryetarit të këshillit kombëtar të diasporës Zotin Mark Gjonaj, u bë në sponsorizimin e mjaft kompanive dhe bizneseve shqiptare në zonën e Trishtecit. Masive për zhvillimin sa më normal të saj, u angazhuan kujdesen të gjithë, jo vetëm udhëheqësit e shoqatave dhe stafi i tyre i përkushtuar, por edhe autoritetet e paqeve, policia e New Yorkut NYPD. E shqiptarëve ishte edhe Vito Fosseva, presidenti borës së Staten Island dhe zyrtarë të tjerë nga zyra e Staten Island New York. Aktivitetet që nisën para dite vazhduan deri vonë. Ndërkohë në piknik janë fëmijët, të rinjët e të rejat, ata që zënë një vend të veçantë në këtë ditë. Ndaj nga ora 11 e para ditës deri në orën 19 të pas ditës, ata zhvilluan dojrat e ndryshme sportive, me veshje kuqezi, pikturat e ndryshme në bluzat e tyre, tatuat e improvizuara në krah dhe fytyrë, me temë nga patë dhe dashuria për Shqipërinë. Kuptohet që në gara përfituesit e çdo gare kishte stimul simbolik material. Ky aktivitet madhështor, ku gërshetohet tradita, puna, kultura, aftësit, mosha dhe integrimi, nuk ishte për të ngelur jashtë vëmëndjes së të pranishme, pa këngët e valët, ushqimet dhe suveniret për të gjithë pjesëmarrësit dhe familjet e tyre. Zohi bukuri
Ditën e pavarësisë së shteteve të bashkuara, kategorikun dhe Memorial Day kanë qenë një aktivitetet më të rregullta të organizuara të komunitetit shqiptar në Amerikë, prej nga klubet e para shqiptare në fillim të shekullit 19, ku erdhën shqiptarët e parë në Amerikë. Në këto piknike mbledhen shqiptarët me familjet dhe shoqëria, krijohen mundësi për lidhjet e tyre të reja, flitet shqip, këndohet këngë patriotike të zhanreve të ndryshme shqiptare dhe konsumohen më së shumti ushqimet tradicionale shqiptare. Në këto piknike shpalosen tradicionalisht dy flamujt, flamujt shqiptar dhe amerikan. Ky aktivitet vjetor që i kushton rëndësi të madhe lidhjeve të ngushta mes shqiptarve me gjuhën dhe traditën e shqiptare dhe kontributin e tyre në fuqizimin e lidhjeve të shkëlqyera ndërmjet Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Marjona, i cili kështë ardhur me gjithë familje dhe stafin e ti, se përstaj me komunitetin shqiptar, për se më mbush zemra për bizim, përso ka shumë shqiptar, këtu në këtë piknik mahnësor, kështu do të mbushin bashkë në gjithë aktivitet të lizuar dhe me familje, të të shqiojmë aktivitetet festive në një ditë të mërkullishme në Amerikë. Ne do të bashkëm të postojmë ngjarje kombëtare të shqiptarëve dhe amerikanëve në çdo vit, së bashkuar gjithmonë. Është një moment që arrim më shumë se çfarë kemi arritur deri tani, gjithmonë të bashkuar dhe me respekt e dashurinë me njëri tjetrin. Ky piknik ka qenë bukur, është puna dhe kujdesja e të gjithë organizatave dhe anëtarëve të tyre që na nderojnë si komunitet, si shqiptar,
Kudo dhe kur të herë në qytetin e New Yorkut, thaj. Shqiptarve bëhet Upstate New York. Shqiptarët e Staten Islandit dhe Brooklynit zakonisht shkojnë 2 orë me makinë atje në Upstate New York. Si mjet mendume që gjithë shoqatat që jemi këtu në zonën e Staten Island, Brooklyn ose qytetit New York, më vjen më thon, të organizojnë këtu Staten Island për shkak se edhe komuniteti banon këtu. Parku ne kemi këtu shumë i bukur, i ka tëra ambientet, tëra kushtet, dhe vendosme që të bëjmë sonde këtu dhe ka dalë një event shumë i bukur që të shihni dhe koha na premtoi. Dhe shpresojmë që çdo vit ta bëjmë këtu, sepse po vinë më shumë njerëz, po jemi më të organizuar, më afër shtëpive dhe gjithsesi po shijohet se po ka një kënaqësi që po marrin pjesë sot pikniku shqiptar. Ju jeni dhe organizatori i paradës, paradës së përjetshme. A është kjo që i paraprim atë aktiviteti që do të mbahet në paradë? Jo, kjo është një event shumë i bukur, është edhe për Memorial Day, që është dita e dëshmorëve për amerikan. Dhe ne këtu po promovojmë edhe paradën shqiptare, për këto janë shoqatat që do marrin pjesë paradë, po është event i mirë, event kënaqësie për këtë komunitet shqiptar. Dhe do të ftojmë në paradë me siguri. Ideja ishte që të organizojmë të gjitha shoqatat bashkë për arsye që të organizojmë piknikun këtu në Staten Island, se shumica e komunitetit jetojnë këtu në Staten Island dhe vetëm ajo ishte arsyeja që u organizuan të gjitha shoqatat shqiptare për të organizuar piknikun këtu në Staten Island bashkë. Sa i përket me sa shonë, jemi gjithë ju knaqë, gjithë janë të kalua bukur, edhe koha ishtë shumë bukur, dhe ma honë ishtë koha ishtë në favorin tonë, dhe besoj që gjithë janë të ju knaqë, ju atë kluam në muzikë, edhe pa me keni ditë shumë e bukur. Honë mendoj se ishtë një bashkëpunim në mes të shqatëll, kështu që ishtë arë deri të fjala konkrete që këtë vit t'i bojmë gjithë shoqatën së bashku piknikun. I kemi barë dhe disa herë, por ja fortë sukseshëm si kur këtë, thuash. Kanë qenë pak matë shpërdam, kurse unë mendoj që sa të shumë ma mirë se sa që është bërë organizimi i përbashkës të vitet e kaluara. Mendoj që do t'jetë një ditë shumë e bukur, do t'kalojmë gjithë së bashkut, pra njihemi, komunikojmë me komunitetet kranjan, anamales, dibërës, e gjithë komunitetet tjera shqiptare këtu në këtë piknik sot. Dhe mendoj që do t'jetë një ditë shumë e bukur. Besoj se është një tradit që të vazhdohet, duhet të vazhdohet këtë tradit, kur jemi bashk, jemi matë bashkuar, jemi matë komunikuar, jemi matë afruar njani me tjetrin, do të thotë njihemi ma shumë me komunitetet, me zvetit, kështu që besoj njihim traditat i njani tjetrit, dhe besoj që është një ide shumë e mirë. Fem drejten unë si ish kryetari Shoqatës Kraja, dhe në emë struktura Shoqatës Kraja për 20 vite, unë besoj se duhet vazhduar kja ide. Kjo ka një kuptim shumë matë gjanë, da të thotë një kuptim shumë matë bashkuëm shqiptarët në mes vetit, edhe besoj që le të vazhdoje. Mendimi im ishtë kështu, unë e mendoj ashtu, dhe është ndoshta e ja, për besoj se është mirë. Aktivitetit ju bashkuëm vetëm për një qëllim, për hirë të fëmijëve, sepse fëmijët janë e ardhmja e këtij komuniteti. Gjeneratat e dyta dhe tretat duhet të dinë për kulturën dhe për rrenjët e veta. Neve nuk duhet të na ndjeku fati i komuniteteve tjera, ne duham që të mbajmë afër fëmijët tonë, komunitetin tonë dhe të vazhdojmë drejt suksesit. Kjo aktivitet, a e sinonim në asaj që të mbashkojmë shqiptarët, a venjë dhe aktivitetet të tjua të një vajat të masive? Është sinonim i Chelsea-t të suksesit. Aktiviteti si ky lloj që është sot pikniku madhështor për herë të parë që ndodhet në Staten Island është një nisje edhe një pozitivitet i madh për shoqërinë tonë. Nga ky vend ndodhin shumë çuditëra për mirë. Prandaj ne duhet të vazhdojmë të punojmë sepse vetëm të bashkuar dhe vetëm së bashku ne mund të arrijmë sukses edhe mund të arrijmë gjëra të mëdha për vendin e jonë, për komunitetin tonë edhe shoqërinë e jonë. Unë vi herë pas herë në Amerikë për shkak të gjysmës familjes që e kam këtu, edhe për arsye pune, por ky është një aktivitet të ndryshëm nga shumë aktivitete të viteve të tjera më parë. Është më i madhi, pa diskutim. Është më i bukur, sigurisht, për disa arsye. E para,
ku janë bashkuar gjithë shqiptarët pa dallim. Nga gjitha tremët, e kam shqiptarë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Çamëria, nga Preshevë. Dhe janë bashkuar në një modë shumë bukur. Moda është jam krenar që jam shqiptar. Por shqiptarët e Amerikës tregojnë që janë shqiptar me vepra dhe jo me llafe. Ato e duan vendin e tyre, i duan trojën e tyre. Sepse gjithçka sot është shqip. Sot njerëzit janë vesh me veshje shqiptare, po ushqehen me kuzhinë shqiptare, këndojnë, kërcejnë, shpërndajnë libra shqip. Pra, sot New Yorku është kthyer në një Shqipëri të vogël, një kombë të vogël të kombëve shqiptar, dhe jam i bindur që me gjithë respektin për komunitetet e tjera të shqiptarëve që janë jashtë shtetit, Itali, Greqi, Britani, atë që bëjnë shqiptarët që banojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e bën asnjë komunitet tjetër shqiptar, gjë e cila neve në Shqipëri na bën krenar dhe na bën shpresë plot që edhe në ndikimin tuaj, edhe në motën tuaj, edhe në frymëzimin tuaj, ne ta bëjmë Shqipërinë ndryshe, ashtu siç e donë edhe ju. Një shtet akoma më demokratik, një shtet që të shërbejë qytetarëve pa dallim, me demokraci funksionale, me shtet ligjor dhe me bashkim kombëtar sa më shpejt. Është një aktivitet shumë interesant, i cili organizohet për Memorial Day, një nga festat më simbolike të kombit amerikan. Dhe shqiptarët, për shkak të lidhjeve të forta që kanë me Amerikën, kanë zhvilluar këtë aktivitet që neve shohim sot. Një piknik masiv me bashkëpunimin e shumë shoqatave shqiptare që veprojnë dhe punojnë në New York. Është aktivitet familjar, fantastik, në muzikë, në traditën shqiptare, ndërkohë dhe një lidhje më e madhe me Amerikën. Nga pikniku i shqiptarëve në New York, pikniku më i madh në ditën e përkujtimit Memorial Day. Bole, bole, bole! Sina.